Kryeministri i imazheve false Edi Rama për t'i treguar sultanit të tij Recep Tayyip Erdogan se populli shqiptar e do aq shumë sa ka dalë ta presë në aeroportin e Rinasit, ka nxjerrë e ka arrestuar me flamuj në të dy anët e rrugës punonjësit e bashkive Laçe Kruj. Në këtë pritje buzrrugës bën përshtypje fakti se Edi Rama i ka pajisur zyrtarët e pushtetit me flamuj të mëdhenj të Turqisë dhe me mini flamuj të Shqipërisë, dekor ky që përdhos deri në fyerje flamurin e Skënderbeut. Duke ditur aventurat dhe faktin që ditën e vdekjes së Skënderbeut, Edi Rama bëria heng me sultanin e tij Erdogan në qytetin Laç, ndodhur mes kalasë Krujës dhe memorialit të heroit kombëtar në Lezhë, është fat i madh që kryeministri Toni Argavitës, snobist aventurier çmendurak, nuk i tha mendja të mbulonte monumentin e Skënderbeut në qendër të Tiranës. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.